Dhe dhe një, një shuk. Shumë keq më kemë shtetë lojnë. E, po. Kam e ta marë, moj men. Moj men, se në fund kam e ta marë lojnë. Qa të prita? Shërë me vlajë, dos t'i jemi doshër. Pse s'po e ban qarën të qysh me punon e sen. Se ka pëjshat o fëmit e ty shpirti më makputin, vlajë. Edhe shko me keqe e ka njës katuni me folë. Ko në funit shumë për ty. Për mua? Po vlajë. Tjetin që s'kisha thonë, në po. Ta du shumë t'miren dhe du si shok. Vallaj, s'kifaj. Bile, sot e këm bo një gabim të madhë. Hajrë, Ola. Isha të neqë aty në shpejnë. Kur përshë e fëmijën, gjelali po thirë, dolla. Hajde, tha po venë, tha se bacinurë të në thirë me punu. Edhe ti qa bone? Po të kalëzoj drejtë. Ja, Ola, me mu drejtë kime forë të jetin që une... S'mu shko, ke? Një, thashtë s'kam shati. E gjelarin e gjithë shumë. Hajde se ka shati atje. Veq me marë. Pa njësë. Ka njëna për të mire ka. Gjelarit pëntorë, vlo. Masë një, thashtë s'kam qizme. Ja, këshmi bo beqarën gjithë shumë. Po ka tha dhe qizme. E dhe e kuptoj sa shati, thashtë, hez gjelarit. Hez të ashti. A i gruja për masë. Shko, shko. Oj, s'ka. Aha. Shumë zorish, dhe i sa t'plase da mori këto. Se ma sa ne, sa dush li peqarën këtë. O, Zelal! O, Momede, po që shi? Pa, i që shi e. Që kjo, a jemi? Po, përdoj, po, përdoj, që? A, ka ki? Po, që e kesh pak që në nuk shatita? Aj, po, ve këto. Që fi, karoja të li qa. Po i s'ka ka pare, po kjo i s'ka përzit aty tankon. Jo, kam t'i e di. Jo, unë kam i shku me bëjgarë. Tja t'ja tham një fjallë, unë kam i shku me tham një fjallë. Ki eksplodon. Ti kur t'ja thy ish mo ki. Zisha, vishke t'ja tham. Po që? Sha? O, luni, luni. Ja, pa. Dere sa i pasni... Tutit e pasni ka një kalli. Bile ka dy. Sa i kini kuajt në loj... Luini, luini! Qka do ashtë me thonë me këtë lafti? Luini, luini jo! O! Qka u në gjujt në shak! Qka u shkëtë e ti pjallet? Qka u shkëtë e eksplodoj kejtë? A, edhe këti i pas ka mejtë me lujtë me mua? E pa, të thash pak ma heret vë hotë dostë. A përshët që fjallët e mija dojnë me dalë? Hajtë asos me që t'loj. Vo, një që? Hajtë Gjelal. Hajtë Gjelal. A për luni sha? Po, vlo që. Qka me bo? A i kini vetë mëre, atë bab gjyshet e juve. A din me lujtë sha të bab gjyshet e juve. Po, ku din me Gjelal atë me lujtë sha? Ku e din, s'ka pas sha të. Po me pas dit atë me lujtë sha, më bretreshën për kalli se kështë e lonë. Hajtë për... Nale, nale. Nale se me të pastirë, si kështë ardhë, qa që lotë që jam. Hajde vetë, Lala, kime më ranullë të të shkë. Ka dhe lëve burë, se kam forëse me bëhaj gare. Për kam një amanet me talon. Me sigurisht e jetin pas ka dhenu nëjse. Po jo bëhe një shke për zinë që me jetin. Sa që punë që me jetin? Po të nur, më ka dhonë, hakin me talon që ke punu sëtë. Që? Edhe të thash se hajgarë dhe me bo. Jo, po... ka darë! Nari që tu, nari, nari, nari. Që? Qere se... se kisha ati të të që. Që një, që dy, që tre.
për hokin që ke pas me punu. O Gjellal, si jam kanë punë, o burë. Po nga beqetash, basa nërë sa me talonë hokin që ke punu sot, që edhe një lirë e ki për qizmën, edhe një lirë për shatin. Dalë me shtyrë. Vojgru, që këtu? Shë ki mërë të kështu? Aja përlamë në nga? Se kam zanë, lebe, se kam zanë me druvin. Edhe. Hajtë, përdojrë. Jo përshfar, përlajtë me. Shko bo? Gzim. Qëfar gzime? Moj dorë, moj, moj. Këto janë gjeqës shkove me punu. Po? Kjo ishtë një amanet i bacit nurë. Edhe ki shurdnu zoti bacinur me Marçeli rrugën e punës mu. Prej nesër e nisim punë. O, zot, s'mi ktheve mbrash lotë e djembë, o, Allah. O, zot. E se jo, ketë ma boni ka tënë muhabetin, me të parën për tyje. Spënon, që? Për diri sa nuk e shkrun zoti, në këtu copa mu bo, këtë është. Shqyr, pas kemi avë mush barkin djembe tu. Shlojë një muzikë që të parë zotin. Bëma një kofë. Bëma një kofë. Mere qëtë. Qëtë sejtë në tonë. Bëllë e mësë ma zemë e një parë zotin. I e si së mushet kjo me njëve. Oj, s'ka! O, ma me din. A je që shë? Që shë? Që nëllësh? Mirë, ti. A je mirë? Që? Ka dole. Po, dole ata shë. Ka janë këto tjerë, ti? Ka pas këta? Po, dal pak të poshtë atjerë. Mirë, ja ki bo. Shka ka nësëm? Qa kështu thonën? Ha? Po, dje mu kujtu, shka i bo në be njeve, të ashtu. E njësit? E mi të të krejtë. A, deshëm pak. A i bo që uvke pi mua. Po, sa ki dalen, ti, erda kjetër Gjelali. Edhe i dha ka pak punës. Edhe lej foli diska që edhe mu më habiti, po e nisi u bo ty më nervos. Edhe me tavull me shaj e prit që kitir. E, po këshërët që tash, ti mirë i ki kushtet. Po a i as kushtet, as kur gjëheq, fëmi të shpia të prit për buk, shëtet të luj, sha, atë këtë, nuk shkon. Mira, mo desh pak me të butë, mi thonu. Me gjithë një mënyrë, ma të butë, mi thonu. Ju ma i gara shumë mitë. Ajë se mirë e kaj, mirë e kaj. Pak bile e ka. Fej, kum, shi, jetë. Aj, u shkova të është e kërë. Aj. Që vetë bojnë, alo, s'ki fletë për zutë. Jo, ola, kështu një cala herë. Jo, ola, më përshkëm e njerë, po veç për tajpë një premtim. Për në esërën në punë kismet. Ua, kam i thonë, bacit nur, dy punë kam i mojtë. Jo, një, dy. Për një mujë, lirat që kam i mletë, qësë jam marë shaj i pitokat, me i punu të gëtë mija s'ka me lonë. Halo se një fenisin ti! Këshër ti, mushja bakin që ti vë fëmive tu, se tjera të kitë ka dalë po mën. Kryje me ma keqon me që këtë. Për edhe të mitë bëjana të fëmija dhe mu më dhimën. Ty me të pas dhimë s'kishe nejtë. E shepi nejsër? E shofë në? Shkova me flejtën. Herët kam u qu. Po ku i e brendis be bërë? Oj, skope, qka ban? Që si e? Si t'kam dost? Mirë, mirë. Brat. Pa dhe bërë t'a qesim një shase, mo t'i s'kom fitu. Sha? Ta thej top në spira të bëj. Sha, bërë shumë. Le, le, mëse deshti zotja dhe unë janë isë me punu, jam t'i gëzu familjen. Oj, sko? Po vla. Kur s'ki shëndet, lip shërim. Kur s'ki sabër, lip dërim. Kur ki hasëm, li besë. Unë e ishnorë si molla, tanë ditë në selësha në përëbor, e mësë me punu. Me të shmirë dostë. Ma ba në lala. Ani, ani. Hajde për mirë. Hej, Fenis.
Ha?